e dirama. Vendi juaj ka qenë i palëkundur dhe i qartë në mbështetjen për Ukrainën gjithë prej fillimit. Keni shfaqur solidaritet të plot me vendin. Në fakt, Shqipëria dhe Ukraina në shkruar një traktat miqësie duke forcuar lidhjet me disë dy kombeve. Përse është rëndësishme për ju si kryeministër, si Shqipëri, që të jeni pra Ukrainës të palëkundur. Faleminderit. Përpara se sa të përgjigjem pyetjes suaj, nuk di se çfarë menduat kur më vut krah këtyre dy personave, sepse zakonisht më vini në atë lokomotivën me avull me njerëz nga Ballkani në panele me 5-6 njerëz, ndërkohë që tashmë jam në një makinë elektrike me dy nordik. I feel very honored, by the way. Jam shumë e nderuar me qira fjala. Nuk ka aspak dyshim për këtë. Në një farë mënyre, jam ngritur në një nivel tjetër shoqërie në Europë. Qartësisht njerëzit kanë mendim shumë të mirë për ju. Megjithatë, e kuptoj që u ndjet shumë vetëm. Në akull dhe donit pak djel nga Shqipëria për të arritur pak temperaturën këtu. Për t'ju kësyer, asaj që farë thatë, jo, duat të bëjt i qartë për të gjithë, sepse këtu jemi në Pragë, dhe më duat të them që për ne, u rritëm në një vend ku Washingtoni, Praga, ishin njësoj, nuk mund të vinim. Në thuhej që të dyja anët, të dyja palët, imperializmi Amerikan, social imperializmi sovjetik, ishin në njëjti djallë. Kështu që duhet të mbeteshim me Stalinin edhe pasi Rusia hoqi dorë nga Stalini. E mësuam në kurriz. Që nuk ka as një interes, nuk ka as nevoj të shohësh Rusin si aleat a partner të mund shëmtonin për ashkohë sa Rusi ëndra për një variant të caktuar të imperializmit qoft në mënyrën e vjetër apo të re, nuk do të shduket. Kështu që jemi vetë një vënd në Europë, që prej vitit 1900 nuk ka pasur as një vizit, as nga autoritetet e larta tonat në Moskë, apo nga autoritetet e larta të Moskës dhe ne. Për ta përmbyllur, më duhet të them që solidariteti hynë me Ukrainën është gjëja më e natyrshme, sepse ashtu si thamë te, është e pa imagjinueshme që në botën tonë, në Europën tonë, në shekullin e 21-të, çfarëdo mos marrëveshje, çfarëdo mënyre e ndryshme e të kuptuarit të fqinjësis nuk mund të zgjidhe duke dërguar një ushtri. Kjo është tërësisht e pa përfitueshme. Në një mënyrë si do qoftë, duaj që të përmend historinë mjaft treguese të himnit rus. Nuk e dini qoftë se e dini këtë histori, po kur Stalini i kërkoi autorit që shkroi të shkruan të diçka mjaft motivuese, sepse bashkimi sovjetik duhet luftonte, autori e bëri. Ndërkohë që kur Krushovi mori pushtetin, i kërkoi të njëjtit autor të ndryshonte tekstin. Dhe kur Jelcini erdhi në pushtet, i thotë që shikon, nuk jemi më bashkimi sovjetik, jemi Rusia, kështu që duhet të ndryshosh tekstin. Është histori e vërtet. Edhe kur Putini mori pushtetin, i kërkoi autorit të ndryshoi tekstin. Po muzika kur nuk ndryshoi në Rusi. Së pari, mendoj që qoftë presidenti Shtup dhe kryeministra Frederik Sten janë dakord me mua, jemi shumë të lumtur që ju kemi në afër mend. A ka një shans edhe për të buzëqeshur kur vjen në këtë lloj forumash? Edi është mjaft i përulur, sepse më lini të them një
anekdot, një mik i yni në politikën e jashtme dhe në fakt bëj shaka që ne do ta bëjmë pjesë e NATO-s përpara Shqipërisë, por ndërkohë nuk ndodhi kështu. Tashmë po mësojmë nga Shqipëria si një anëtar i ri NATO-s. Tani po prek një plag sepse ka edhe një gjë tjetër të ngjashme për Bashkimin Evropian. Për shembull, çfarë quhet sot një euro optimist dhe një euro pesimist? Euro optimist thotë që Turqia do të antarësohet në Europë nën presidencën shqiptare. Ndërkohë që euro pesimisti thotë që Shqipëria do bëhet antare nën presidencën turke. Do t'ja them këtë histori Karlit. But Prime Minister Frederiksen, I think, jokingly, the segue is a right one.